Sot në ora 9 nis konferenca e tretë udhëheqja dhe menaxhimi në shkollave biznese. E për të biseduar lidhur me këtë temë, në studion e Mëngjesit-Kosovë tashmë kanë arritur dy të ftuarit tanë. Me ne në studio është Osman Buleshkaj, koordinator dhe profesor në Universitetin e Prishtinës, po ashtu me neve është edhe Dušan Lesjak, profesor nga Slovenia. Mirëmëngjesit e mirë se erdhët. Mirëmëngjesit. Atëherë, Osman, më na tregosh sa janë bërë gjitha përgatitjet për mbarvajtjen e kësaj konference. Është e treta me radhë, siguri eksperienca është tashmë më e madhe se sa herëve tjera. Po, faleminderit për ftesën. Të gjitha përgatitjet janë bërë, siç e thatë edhe vetë, sot është dita kur mbahet konferenca e tretë ndërkombëtare, është një traditë tashmë që në kuadër të Universitetit të Prishtinës, po edhe në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar të mbajmë konferenca vjetore. Këtë vit është pak më ndryshe. Fakulteti i Edukimit për herë të parë bashkëpunon me Universitetin e Celës për të organizuar konferencën në fushën e leadershipit dhe menaxhmentit në shkolla dhe biznese. Kemi rreth 280 pjesëmarrës të regjistruar, të cilët i presim sot vinë. Kemi të ftuar, kemi Mysafiri nga rajoni, nga Slovenia, prezantues nga të fushës së leadershipit dhe menaxhmentit në si në edukim ashtu edhe në biznes, nga të vendet që do të marrin pjesë. Po ashtu kemi një numër të madh të ftuarve nga nivelet lokale në shkollat dhe bizneset në Kosovë. Është në kuadër të fakultetit, për shkak se ekziston edhe programi në fushën e menaxhmentit, kjo është një mundësi tjetër që Fakulteti i Edukimit në bashkëpunim me partnerët, me universitetet partnere, të promovoj studimet, të promovoj hulumtimin, po edhe të shkëmbej përvojat në këtë fushë specifike, sidomos në leadership dhe menaxhment të shkollave. Këtë vit konferenca është pak më ndryshe dhe njëherë po e them për shkak se kemi edhe fakultetin ekonomik. Fakulteti ekonomik është pjesë e këtij bashkëorganizimi dhe Universiteti i Celës do të na kontribuojë me disa prezantues nga fushat edhe edukimit edhe biznesit. Shumë mirë. Do të thotë çdo vit ka ndryshim në organizimin e saj dhe në temën. Po, vitin e kaluar ka qenë ndërmarrësia dhe fokusi ka qenë roli i udhëheqjes në ndërmarrësi. Këtë vit po fokusohemi më tepër në cilat janë trendet në fushën e leadershipit shkollor, cilat janë mundësitë e ndërlidhjes së edukimit me tregun e punës, në çfarë forme mund të kontribuojnë hulumtuesit e rinj, po edhe mësimdhënësit universitarë në këtë ndërlidhje më të mirë të, si themi, nevojave të tregut me ato çfarë ofrojnë fakulteti, sidomos Fakulteti i Edukimit, dhe në të njëjtën kohë është përfshirja gjithnjë më e madhe e Fakultetit Ekonomik dhe studiuesve të kësaj fushë për të ndihmuar këtë ndërlidhje më të mirë të përgatitjes, praktikës për përgatitje të mësimdhënësve dhe nevojave të tregut të punës. Ka qenë më shumë e rëndësishme me pa interesimin e madh të pjesëmarrësve, sidomos të themi udhëheqësve arsimor në nivel lokal edhe në nivel shkolle, për të mësuar më tepër dhe për të ndarë thjesht edhe përvojat e tyre për këto tema shumë të rëndësishme për kohën në cilën ndodhet edhe Kosova. Me siguri se edhe zotëri Lesjak ka sjellur përvoja nga të cilat mund të mësojmë edhe ne nga Slovenia, apo jo? Probably you're also going to bring experiences from Slovenia with regards to the field. Yes, mirëmëngjesi, faleminderit for the invitation. And through what we discovered is that if we cooperate with colleagues from the faculties from the University of Pristina, then we can broaden the horizons and scope of our cooperation. Nga perspektiva jonë, kemi pasi shumë të rëndësishme që në qoftë se ne mund të bashkëpunojmë me institucionet vendore, do të zgjeronim këto horizontet e dijes edhe mundësitë e bashkëpunimit. And especially because our school has one specialty in Slovenia, where we try to merge the knowledge and experience from the field of business and economics on one side and management and the education and leadership on the other side. Sidomos në fushën ku ne nga Slovenia vijmë me një përvojë shumë të veçantë ku ndëlidhim biznesin, ekonominë dhe ndërmarrësinë me fushën e edukimit. And in recent years, while we are here, we established very good contacts with colleagues and which now became friends. We work closely together and we can exchange our experience, knowledge and broaden our horizons. Dhe në vitet e fundit të bashkëpunimit tonë me partnerë të ndryshëm në Kosovë, tashmë janë bërë miq tanë, vazhdojmë me bashkëpunimin tonë dhe me zgjerimin e këtyre horizonteve të dijes. Zotër Buleshkaj, më na tregosh se cili është qëllimi kryesor i organizimit të kësaj konference, me që po mbahet për tretën herë, me siguri që do të jetë edhe tradicionale kjo?
Po, vetë fakti që po quhet konferenca e tretë vjetore, thjesht për qëllim kemi që pikës pari ta kemi një traditë të organizimeve tilla vjetore, ku do të trajtojmë tema të ndryshme gjithmonë në ombrellën e leadershipit dhe menaxhmentit, po këtë vit në fokus kemi trajtimin e temave që janë aktuale, jo vetëm në Kosovë dhe rajon, po edhe më gjerë në Evropë. Për shembull, ndër temat më të rëndësishme është në çfarë forme shkollat duhet të ose mund të menaxhohen dhe udhëhiqen në mënyrë që të bëhen më atraktive për rrethin ku ato veprojnë. Në çfarë forme udhëheqësit e arsimit mund të kontribuojnë në ndërlidhjen më të mirë edhe të punësuarve, po edhe të diplomuarve me nevojat të cilat i paraqet ose i ofron tregu i punës. Mandej, aspekti tjetër, fokusi tjetër i konferencës të ditë sot do të jetë edhe a jemi ne edhe sa trendet aktuale në Kosovë janë të ndërlidhura me ato trendet ndërkombëtare, për shembull temat e ndërmarrësisë dhe temat e leadershipit, menaxhmentit në shkollë dhe biznese, a trajtohen njësoj, a trajtohen një trajtshëm edhe me të tjerët. Dhe qëllimi i tretë është që studiusit e fushës në Kosovë të shkëmbejnë përvojat, po të ndërlidhin, të lidhen dhe të bashkëpunojnë me studiusit nga rajoni edhe më gjerë, dhe të njëjtën kohë të hapen mundësitë që Fakulteti i Edukimit, për shembull përmes programeve studimit, të ofrojë shkëmbim të mësimdhënësve, po edhe mundësi për shkëmbim të studentëve në mes të dy universiteteve, Universitetin e Celje, po edhe në Fakultetin e Edukimit të Prishtinës. Bashkëpunimi me Sloveninë nuk është edhe i rastit. Ne kemi veç programin e doktoratës Fakultetit e Edukimit që zhvillohet dhe ofrohet në bashkëpunim me Universitetin e Ljubljanës. Kështu që me Sloveninë na lidhin shumë, si themi, partneritete edhe të mëhershme në fushat ndryshme, sidomos në edukim edhe në ekonomi. Ju thatë më herët që interesimi në pjesëmarrje shumë i lartë, apo jo? A mund na tregosh se çfarë mund të mësojnë pjesëmarrësit nga kjo konferencë? Çfarë mund të përfitojnë? Themi për 3 ditë kemi pas mbi 200 të regjistruar, që është pak e rrallë. Në fakulteti ka promovuar përmes webfaqes, po edhe rrjeteve sociale, dhe për 3 ditë kemi pas një informata pas ka shku në vendin e shumë shpejt, dhe ishte shumë interesant thirrjet dhe kërkesat për regjistrim, me fokus të veçantë, për shembull, pse po ndërlidhim udhëheqjen dhe menaxhmentin e shkollës, ose të themi edukimit me bizneset. Në çfarë forme, cili është interesi për shkollat dhe cili është interesi për bizneset. Dhe në të njëjtën kohë, kërkesat për shembull kryesisht prej komunave dhe shkollave kanë qenë në çfarë forme temat që trajtohen do të ndihmojnë ata ose ato si drejtues shkollave në përmirësimin e praktikës që ata bëjnë në drejtimin e shkollës. Për shembull, një prej temave që do të trajtohet do të jetë cilat janë hulumtimet që janë bërë vitet e fundit në Kosovë në fushën e leadershipit dhe menaxhmentit. Dhe të shohim sa është studiusi temë, sa është studiusi fenomen. Mandej kemi financimin dhe mbështetjen që duhet i jepet për arsimin e lartë. Do të thënë janë temat të cilat ofrohen si nga fusha e përgjithshme e hulumtimit, ashtu edhe nga për shembull tema specifike financimin e arsimit të lartë. Mandej flasim për avancimin e cilësisë dhe udhëheqjes cilësore të shkollës. Domethënë në temë që praktikisht targeton drejtuesit e institucioneve arsimore, të cilët përmes pjesëmarrjes mund të përfitojnë përvoja edhe ide të reja se si ta përmirësojnë këtë praktikë të temi udhëheqjes në shkolla. Dhe një temë që do të jetë pak më risi, do të jetë për shembull menaxhimi i dijes dhe krijimi i shoqërisë së dijes në vendet ku udhëheqësit dhe menaxherët kanë përgjegjësi që të kontribuojnë drejt krijimit të institucioneve qëndrueshme. Si do të menaxhojmë dijen, si do të menaxhojmë njohuritë, si do të menaxhojmë kapitalin që ne kemi brenda organizatave. Do thotë janë një kohë e shkurt, një konferencë e shkurt, po disa tema me shumë interes. Këtë vit është një ditore, ku dihet ndoshta konferenca e 4 do të jetë pak më e gjatë, sepse interesimi ishte tepër i madh për pjesëmarrje. Sigurisht, një pyetje për zotrin Lesjak, gjithmonë duke ju referuar eksperiencës së Slovenisë, cilat janë parakushtet për menaxhimin e mirëfillt të shkollave dhe bizneseve? So what would be some preconditions for a successful management of school and business? Well, firstly, I would say well-educated people, highly motivated. E para, individ të shkolluar, individ të motivuar. Without any conflicts of interest regarding the colleagues and the family. Individ të cilët nuk janë në situata konfliktit interesit me kolegë, po edhe me bashkëpunëtorë tjerë.
definitely international experience and cooperation helps very much. Bashkëpunimi dhe përvoja ndërkombëtare ndihmon shumë. And working hard every day, all day long. Dhe puna e rënd, puna e madhe, puna me zell çdo ditë. Është e mirë se ardhur me siguri. Zotër Buleshkaj, sa të ndërlidhura menaxhimi i mirë i shkollave në cilësinë e arsimit? Me siguri që kjo ndikon shumë, apo jo? Po, ne faktikisht janë aq të ndërlidhura sa nuk mund të flasim për menaxhim të mirë edhe mos flasim për cilësi. Produkti i parë i një menaxherit mirë është avancimi i cilësisë. Përmes konferencave si këto dhe trajtimit temave si këto, fakulteti po mundohet të kontribuon në këtë debatin e përgjithshëm në nivel Kosove që sa më shumë të investojmë dhe të fuqizojmë udhëheqësit dhe menaxherët e institucioneve arsimore, ne do të kemi drejt për së drejti rezultate në ngritjen e cilësisë, avancimin e cilësisë në shkollë. Edhe në konferencë, po edhe në bashkëpunim me kolegët nga rajoni edhe nga Slovenia, qëllimisht trajtohet tema e udhëheqjes për shkak se drejt për së drejti ndërlidhet me atë menaxhimin e cilësisë në shkollë. Nëse themi një udhëheqës i efektshëm, puna e një udhëheqësit të efektshëm në një shkollë automatikisht rezulton me një cilësi më të madhe të kolektivit, organizatës në cilën ajo vepron. Prandaj të flasim për njerën, të flasim për leadershipin dhe mos flasim për avancim të cilësisë, është e pamundur, sepse kontributi i parë në avancim të cilësisë është investimi që duhet bëhet në ngritjen e kapaciteteve të leadershipit. Po them edhe një herë është kontribut tjetër që Fakulteti i Edukimit po e bën, në këtë rast edhe me partnerët nga Slovenia, që me të vërtet këtij debatit përgjithshëm në nivel Kosove, që investimi në avancimin e kapaciteteve menaxheriale dhe leadershipit të institucioneve arsimore në Kosovë, drejt për së drejti do të na rezultojë me një avancim të cilësisë në sistemin e arsimit në përgjithësi. Pra është me fat që pjesëmarrësit i kemi kryesisht nga institucionet arsimore dhe po shpresojmë që sadopak ky kontribut i sotëm me këto prezantimet e diskutimet që do të bëhen do të ju ndihmojë këtyre udhëheqësve në përmirësimin e praktikës tyre profesionale. Me që zotri Lesjak nuk është hera parë që është këtu, ka qenë edhe viteve më hershme me punë, a më na tregon disa pika se çfarë mund të mësoj Kosova nga Slovenia? So what can, because you have been here before, what can Kosovo learn from Slovenia? Well, as I see it, it can learn more because if I just make an example regarding the demographic trends. Mund të mësoj shumë, për shembull vetëm nëse ndalem te trendet demografike. When we are having a serious, let's say, shrink of the population, especially the youngsters. Derisa ne në Sloveni kemi një zvoglim të popullsisë, sidomos të rinjve. How we are dealing with decreasing the number of pupils and students and adjusting our courses and schools and leadership and management in that respect. Dhe në këtë rast një gjë që ndoshta Kosova mund të mësojë është se si ne po I qasemi udhëheqjes të menaxhimit të institucioneve në kohën kur kemi zvoglim të numrit të nxënësve, për shembull në institucione arsimore. Another example might be since both nations have the same, more or less the same number, meaning small nations. Një shembull tjetër mund të jetë të dy vendet janë paravarësisht të njëjta sa I përket numrit të banorëve. How important is for kids and the students to be internationally oriented and to learn foreign languages. Dhe thjesht të promovojmë atë se sa është më rëndësishme që të rinjt të mësojnë gjuhë të huaja dhe të ndërkombëtarizohen, të ndërlidhen me vende tjera. And the last what went through my mind is actually how we are now trying to implement the entrepreneurship content into not only the universities but as well as secondary schools and even primary schools. Dhe tjetra që më rënë mend tani është në çfarë forme ne në Sloveni përvoja jonë se si po integrojmë ndërmarrësinë jo vetëm në ekonomi, po edhe në shkolla, domethënë në institucione arsimore. When the graduates come to the labor market, they do not expect that much from the government to provide jobs. Kur trinjt dalin domethënë në treg të punës, nuk presin shumë që shteti do t'ja jap të gatshme vendin e punës. But they start their business on their own. Por përkundërzi ata fillojnë dhe zhvillojnë bizneset e tyre individuale.
Në qartë, Zor Buleshkaj, gjithmonë edhe unë zakonisht i pyes, hulumtimi i tregut është shumë i rëndësishëm, e përmendet më herët, ndoshta për këtë arsye edhe të rinjt nuk mund të gjejnë punë. Për shkak se ndoshta ajo që ka zgjedhin që të marrin si profesion, tregu jonë është i vogël dhe nuk kërkon fuqi punëtore apo jo. Tash ajo pyetja i ka dy drejtime. Mund ta diskutojmë mundësinë edhe pamundësinë e të rinjve që të punësohen, ose mund të diskutohet apo i fitojnë shkallësitë dhe aftësitë e nevojshme për tregun e punës të rinjt të cilët po diplomojnë nga institucionet tona. Nëse marrim të parën, e shef që prodhimi është më i madh se sa kërkesa. Do të thotë ne diplomojmë më shumë se sa që kemi nevojë në treg pune. Nëse fokusohemi vetëm në tregun kosovar. Po në të njëjtën kohë, edhe në këtë rast mund të studiohet edhe më tutje, që është edhe një temë tjetër që do të bisedohet, apo i fitojnë shkallësitë e nevojshme, aftësitë e nevojshme, në rastin tonë konkret, apo përgatisim mësues të cilët janë të aftë të zbatojnë kurrikulën e re, të përballen me sfidat që po sjellin këto ndryshime edhe këto reforma arsimore. Prandaj tema si temë, po them, mund të trajtohet në njërin ose në tjetrën. Fokusi është që në konferencë të shpalosen edhe mundësitë e transferit të dijes dhe transferit të këtyre shkallësive dhe individëve përtej tregut kosovar, sepse tregu kosovar është i vogël të përballojë të gjithë të diplomuarit që dalin nga sistemi. Ndoshta edhe shkollat profesionale do të ishin të mirë së ardhura dhe pse jo mos përzgjedhen edhe nga të rinj, sepse e dim që gjithë shkojnë nga universiteti më shumë. Pikërisht, shpresoj në një rast tjetër do ta kemi mundësi ta bisedojmë edhe për këtë. Sepse s'kemi më shumë kohë. Faleminderit shumë që ishe sot prezant në studion e Mëngjesit-Kosovë. Faleminderit. Të nderuar shikues, ndoqët bisedën në studio, kemi tutje edicionin në orës 8, ndjekim së bashku.